Një darkë romantike Luizi dhe Kiarës ja tek dalin pamjet. Këngëtari Luizi dhe moderatorja Kiara Tito janë çifti më i komentuar i showbizit shqiptar për momentin. Romanca e tyre nisi brenda në shtëpi, teksa ato u martuan zyrtarisht natën finale në një ceremoni celebrimi të mbajtur në Bashkinë e Tiranës. Pas daljes nga Big Brother, Luizi nuk po gjen kohë as për të marrë frymë për shkak të angazhimeve të shumta. Por me sa duket ai ka gjetur pak kohë për të kushtuar dhe partneres së tij. Bromin e dieshme ato kanë ndërkuar në një restorant. Këtë ne ka bërë të ditur Kiara përmes një fotoje mjaft romantike të postuar në Insta Story.